Mirëmëngjes sërish për gjithë ata që tani janë zgjuar dhe kanë mbritur në kohë për të zgjuar. Është momenti pasi kemi lexuar faqet e para të gazetave që të dëgjojmë telefonatat e njerëzve. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Po. Më bëni përshtypje dje, kryeministri. Po. Me një platformë. Me qytetarët. Zoti kryeministri. A janë qytetarë shqiptarë që gjithë vitin 2016 u kanë dhënë informacione me zona, me emna, me gjitha për mbjellën e hashashit dhe ju nuk i mbeshit parasysh? A është ki popull, zoti kryeministër, që t'ju besoj ka shumë ju? Që për disa gjëra e keni thonë të sakta populli dhe që duhet ta kuptoj. Ju i thatë popullit që vitingu nuk është për mu e për Romën e për Bashën e për Metën, por është për ju. Zoti kryeministër, pse kjo është vitingu të ndëshkohen varësit dhe jo e prorët? Nuk e dinë se si del edhe i thu popullit dënën co. Se ju jeni arma e fort për vetën të uaj. I thëmë popullit mës bëni gabime të tyla, se edhe ato që kanë lemruar për krime, për hashashe janë kërcnuar, edhe nuk e dinë se ku e kanë jetë në tyre. Orë kriminisër, nuk bëhet shteti me demagogjijë. Po i mjera kjo Shqipëri, dhe kjo nuk më Shqipëria që duham, po kjo është Shqipëria e vërtet, me një kriminisë për vajme detë. Ju falemderit. Falemderit, edhe për imën. Presim një tjetër telefonat në kohë për të zgjuar. Mirëmëngjes. Shteti, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Juroj për misionin, është hera parë që telefonojnë këtë emision. Një gjej, për të një gjuhë një gjej gati për dit. Dukët e që telefonatët të ndryshme, mendimet të ndryshme, njëzë faktikisht që është një demokraci brenda një medje, pamëvërsisht jo vetëm nuk përflasë për ju, po në gjithësi një medje e kapur, sikur një drejtësi e kapur, sikur një qeveris mbi ato që i ka kapë dhe i ka përdonuar, në kuptimin e minet fjales, klasë, jo, kështu që unë kërkoj si një qytetar i thjesht, kërkoj një drejtësi pamvarur, një mediat pamvarur, zëtëri. Kjo është demokracia. Ka një pronar televizori që në vitin 96 është rahur kesh mas gjelërit e 26 maj 1996, është rahur kesh, është dje gazeta, është dhe të shi, u kap me qeverisjen e Salibërisht, u kap, u bëj fuqishme ekonomiki ishtë dhe u bëj një kazani Salibërisht, është përtarët kesh. është përtarët kesh sepse i shërben politikës, i shërben e Edi Ramës, i shërben Salibërisht, nuk shërben popullit. Mele dhe shërbej e poplit që apet vërtetën atjes të asjasht. Me punën e vështirë që ka, se ne edhin që mafja pushtetit të dëtë të vret të godet, ka vrarë 4 njërës me spazaj, ka rinë 26 vetë në gjerdet, ka vrarë të në gjoja për gjumë në lepuja e të shmitari në gjerdetit. Kemi shumë njarje të hidhur o kjo popull dhe me mdoj që kemi pas një shpres për këtë reformën ndërësi, imi venitur, po prapë kemi shpres kje shtetë dhe pashkotë Amerikës. I shalla do mbulin kamë dhe të venet një ajo ndërësia panvaro, jo kjo lala, jo këta prokurar, jo janë të zgjedhur për dikisht të vla, nuk janë të zgjedhur të jashtë politikës, janë të varur, nuk dim, është fajtar kjo deputet apo së është fajtar, sepse si besojmë do të se është e varur, është i zgjedhur, është i zgjedhur, është i zgjedhur, është i njërë pozitë.
Do ndryshojnë, do vinë organet e reja të dalja nga procesi vetivë, do të shohim pastaj. Do të shohim, miru pafshim, falimderit, u zgjata shumë. Miru pafshim, falimderit juve. Një tjetër telefonat, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Unë kam shumë probleme për të diskutuar, po... Po filloj nga një pyetje përgjigje. Po. Kur një qytetar shkel ligjin, qoftë edhe pa shkel ligjin dënohet. Sot kjo është vërtet. Po një prokuror apo një gjyqtar apo një oficer policie gjyqësore etus quhet shkel ligjin, bën krime ndaj jetës së qytetarëve, ndaj pasurisë së tij, ndaj të drejtës së tij. I merë prona, i falë prona tjetërit, i merë pasurit, i falë, e kërcënon. Madje e qonë edhe për burgim. A është e ka të drejt edhe prokurori, sepse kam dëgjuar gjyqtarin që thotë që nuk dënohet prokurori. E kam dënonsuar prokurorin Ervin Karanxha për krimet që ka bërë ndaj jetës time, ndaj pasurive të mija, ndaj jetës, ndaj... gjithçka që kisha trashëguar dhe kisha bërë për 27 vite. Mi mori prokurori Ervin Karanxha bashkë me Klodian Çekën, hetusin e Klodian Çekën, në mënyrë të dhunshme me kanë bërë nga biznesi, me kanë marrë investimin, me kanë marrë pasurit, mi vodhën çan murin, ajdutët kriminelët, i mbështetën krimin dhe pas 7 muajsh më marrin pandehur për të më dënuar, kur një kohë që veprat penale të tjerëve janë as i qare. Ndërsa prokurori si që kishte detyrë të hetonte dhe të jepte një vendim kundër këtyre personave, më merr pandehur pas 7 muajsh dhe i kthen gjithë, jo vetëm që kisha brenda ati biznesi ku kisha investuar, kisha një pasuri të gjithë jetën time, që e gjëbën, por edhe dhe më mërë pandehur, kur një kohë që vetë këj prokurori s'ka të drejtë si lishë që të dhëroj prona. Prokurori Ervin Karanxha ka dhëruar prona, ka tjetërsuar prona, ka dhëruar pasuri, ka bërë... ka shkelur ligjin të paktën në 15 nene të ligjit, i ka shkelur ashqare, dhe më ka marrë pandehur, do të më ndonoj, sepse edhe gjyqtari që shkon në çështjen e tjetër, janë bërë pazare, kanë 20 vite që bëjnë pazare me njëri tjetërin, dhe mbështeten nga gjyqtarët, edhe unë që jam i pafajshëm, unë që jam i dënuar, unë që jam i shkatruar që buaj sot për copën e bukës, unë kërkojnë... Jo vetëm që mi shtukën gjithë shka që kisha, po edhe duhet të më dënoj mesor, me qdo qëllim. E qartë. Nuk e di ku ta gjek të drejtësi, nuk e di që të meri po kaloj. Kjo nuk është vetëm një, kjo është vetëm një ran e 1000 poshtërsive që më kanë bërë. Rasti tjetër, gjyqtarja, unë me status papuni, unë... Me borxhe nga shteti dhe ndaj individit kanë vendosur 600.000 lekë pension për fëmijët. Kur një kohë që unë jam në pikën më të errët të jetës time. Gjyqtare vendos bën pazare me ish avokatën që Albana Lapi, që është vajza një ish prokurori që ka marrë jetën njerëzish në komunizëm. Bën pasare që sa do që se do t'jap të pension që fiton kaq që fiton aq dhe arritën deri në një pikë që unë mendoj sot çfarë do të bëj? I shkruaja për dorë fëmijët për denancime, për të më futur në burg me çdo qëllim. Këto janë padrejtësi që i bën padrejtësia. Këto janë padrejtësi që i bën personi që të paguhet mirë nga ne, nga taksat tona, nga jetët tona, dhe shkon atje gjyqtari, oficeri përgjyqësore, prokurori,
bashkohen bashkë dhe të bëjnë gjëmën. Po kjo është ajo, ajo që u ndërtua sot e 27 vite, që njerëzit më të këqi u ngjitën lart, njerëzit më të poshtër u ngjitën lart, njerëzit më të ulët u ngjitën lart dhe i bëjnë gjëmën këtij populli, sigurisht edhe mua më kanë bërë akoma më keq. Më kanë katandisur në një formë që të mendoj tani çfarë? Çfarë? Vetëm vdekja ka ngel, po unë nuk vdes pa ja marr jetën këtyre plerave që më kanë bërë, më kanë katandisur në këtë gjendje. Nuk vdes sepse duaj, e duaj jetën time, se unë jam në dy universitete, jam shkencëtar, poet, piktor, jam një i nderuar në fushën e letrave, por të më katandisin në këtë formë me dëshirë pse vetëm të pazarëve të pisa që bëjnë me njëri tjetrin, nuk e panoj dot. E qartë, në kështë versioni juaj historisë, nëse ju mendoni që ka pasur padrejtësi, besoj që duhet vazhdone ta denoncone këtë çështje. Faleminderit që folët në Koha për të zgjuar. Marrim një tjetër telefonat, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Përshëndetje. Përshëndetje dhe juaj. Unë do duhe me folë për një problem që vazhdimisht e trajtoj duke mendu se populli shqiptar i nevojitet masën që kur zha kultura sot. Edhe po beresin gazetat tona ka vetëm politikë 100%. Në ashtë krejtë e qudishme se si ka mundësi që gjitha këtë gazeta nuk e ka një rubrikë kulturore, nuk flitet për një shqimtar të vërtet, nuk flitet për një gjuhë të vërtet, nuk flitet për një problem që ka jashtë zakonisht rëndësi që është selbi i gjitha problemeve. Si ka mundësi që sot kjo popën ka arrit dhejnë këtë gjenje sa nuk e përfil kulturën sepse ashtë skremu si qumë shtë që e skremojnë e bajnë ujë. Unë që ditëm se si ka mundësi që kjo popën nuk li vizë e shesë të fmite ti shkojnë në arsim edhe nuk mësojnë kur gja e shesë të blehen diploma shumë ma të e përse sa ato që jepen me të drejtë. Unë nuk e kuptej se si dhe të esit për para, ku ka popull në bojë që ka mujt me esit dhe rinësot pa vlerat kulturore. Ne jemi pa vlerat kulturore, pse, ashtë i diskutën kush. Pse e thoni këshu? E ka një kësy anti-vlerat, mi vlera. Edhe nuk ka burë nanës kësion këtej nga gjejtë, një është që mundet me hek anti-vlerat të i vlerave. Sepse ata janë vunë të poshte. Dhe i kur dhe të esit këshu? Ashtë e qëdishme, paguhën njerëzit me qina miliona edhe merën ata qina miliona kështë sepse asë kur gja nuk batë për kulturën. Ku ashtë kultura? Unë kam pas një gazetare australiane këtu, që kur diskutu me për poetin komtarë, sa kam dëshje me pa shpinë e ti muze. Nuk eksiston askun. Jo pëtëm nuk eksiston shpia muze e zë shpishtës. Por asë nuk e lanë me nërtu, sepse zotë një Sabri Majuni ka thonë e nërtej me paret mija, edhe nuk asë leju me nërtu. Por nuk përkuptoj të ashti, qka asë këdoj komunizmi? Dëri kur dhe të esim në kështu? Si ka mëndësi që asë bu gjuha Shqipe në 1972 që vetë viti të regon se qëfar postërsijet asë bëmet e, edhe me gjithate rinë po patë 1972. A mos jemi në valë në 1972? Ate në qështë nuk kemi 1972, që ka bajnë gjusta që nuk e levizin nga aj vit? Unë jam jashtë zakonisht i qëditëm të paguhen sa si son një fjallë sa i biri tamen, e me gjitha te, lehet aty ku ka qenë gjëshkahja, nuk pa etet për para, nuk shkotën kulturë më zëtë një, me asë kur gjatë tjetër për vëtë në qështë në qështë, nuk shkotë në Europë pa kulturë, betëm kultura mundat në nëshurë në Europë, se edhe ata, qytetnimin e kanë arrit me kulturë, nuk e kanë arrit me, nuk e kanë arrit me antivlera. Me antivlera nuk shkohet askon, për kundra zi, antivlera si përkasin regresit, po kush për në shtin për ma për një shtuzhen, që është e qëdis me që punë, po si ma nuk jepet gjuha që thot e qërem që bejmër, nuk jepet gjuha që thot mërtin kamajmër, nuk jepet, unë nuk jam kundra asni gjuha, nuk jam kundra asni dialekti, po nuk janë që pëjhirt një dialektit me shtyp tjetërin. Po që ka është që është që punë mërë? Po ku është marë kë shemë në botë? Po të në dalë në të tregojnë në të gjotartë, mërë stonë që është një shemë në gjithë botën, edhe unë për në dhe gojë për të të kërmarë. Po që e ditë këmë jetë se nuk ka shemë i të tjilë, që ka mundësi që na e bajmë këtë punë? Një kuptova. Faleminderit që jeni sërish në Koha për të zgjuar. Ne do të marrim një tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Gjithë të pëzajtë i bëhë në për deputet, në për parlamentë.
edhe gjitha ta paracolake që bëhen kërës këti populli, të gjithajnë e kanë ata që duhen në shkuar. Që nga presidenti dhe dhe të një deputet, ose një avokat, ose një prokuror, ose një gjyqtar, në të lartë. Faleminderit. Faleminderit ju. Ta duhen për para prejtësisë, dhe për para ligjit. Ka shi populli. Përpafshim. Mirë mëgjes, një tjetër telefonat. Po. Alo. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Mi, unë dhe tjepësa opinionin tim. Po. Sëse rral telefonoj. Sot është vërdetuar plëtsisht. Janë vërdetuar plëtsisht të gjërë. E para se qeveria e soqme është në pushtet në përmjet krimit të organizuar, e dyta eliminimi plësisht i drejtsis dhe kapja pa tjetër e drejtsis nga ana e kryeministrit dhe qeveris. Dhe pse i them këto? Ne përshojmë patë. Mendimi juaj, është vërtetuar që kërë madhë. Mendimi imo, ta po japë opinionin timo, nuk japë opinionin e dhe gjithë. Pse qeveria është në pushtet në përmjet pareve krimit, në pareve drogës. Këto mendoj që edhe që ku mos jetë gjithat vërteta këto që thuan, mendoj që opinioni është krimuar e tilë që kjo qeveri është në pushtet në përmjet pareve drogës. E dyta, kjo qeveri nuk e deshka drejtsin, sepse reagimi që mbajtë në prokurorit Lalla pavësish nga afsit e ti dhe gjykimet e ti, sot për sot është prokurori përgjithshëm. Në më thonë, përfaqëson një institucion, ose më mirë përfaqëson një pushtet të tret, që është pushtet i tret i një vendi demokratik. Por, linë pyke, kjo opozit, që është sot, a është aft? Mendoj që jo. Mendoj që jo që kjo opozit nuk është aft, për arsye se i ka dhënë edhe kjo kontributat negativet vetat për cënimin e demokracisë në Shqipëri. Çfarë ngelet? Ngelet që vetëm të reagoj masa populore. Po pse të mund të reagoj masa populore? Sepse, po shohim sot, edhe në paketën fiskale të vitit të ardhshëm, që kaloj dhjen qeveri, ne shojmë një rritje drastike të taksave, një shtërngim i lakut për njërzit e tjërës të cilët shumica, zotri, ju jeni gazetarët e nuk e di nëse jeni të bindur, sepse ka njërës, ka shumë njërës, të cilët vuen për bukën thap. Dhe njëri, një familje që vuen për, po, një familje që vuen për bukën thap, ti rrisër dhe taksën e shpisë, ti rrisësh dhe taksat e tjera. Këta thonë dhe bëjnë retorik, dalin një studio televizive. Dhe çfarë thonë aty? Flasin me fjalë të mëdha që nuk i kupton askush. A rrezik nuk i kuptojnë edhe vetë. Nuk flasin thjesht që ta kuptojë populli. Edhe analistët, edhe specialistët e ekonomisë që vinë në studio televizive, nuk plasim për t'i treguar se, o, popull shqiptar, ne ju po ju rjepim, çdo taks që paguhet është në kurrizë konsumatorit, dhe më thënë ta, ati që shkon e blenë të dyqani i vogël në lagje. Unë mendoj dhe gjykoj, shumë poftërsi në përbohën në emërt popullit. Ky popull i shkret, gjithë shka të bëhet në emërt popullit. Qëfar duhet të bëhet? Të reagojë. Në qovë se me të vërtet nuk do në katambiset, më kese se është katambisur. Jo falenderoj si më dëgjua. Faleminderit edhe juva. Në që kemë një tjetër telefonat, kërë për jafrojemi fundit të emisionit për sot, mirë mëgjes. E ullim zërën e televizorit, ju lutëm. Alo. Pa. Alo. Alo, ju dëgjoj. Kërë për të zhuar. Pa, pa. Jeni drejt për drejt. Shiko, ju gazetarët, nga pas të përbëj një vrejtit vëllë, që kërëministri i shajti, për ju s'do të nëzirë kërëministri asë sekundat e mërë. E, po. Jo, vetëm për këte mërë.
se ju ka telendizur fare. U diskutua, pastaj u vendos ndryshe. Kishte mendime ndryshme. Faleminderit. Edhe një telefonat atyre për sot. Mirëmëngjes. Alo. Po, ureni zërin e televizorit, ju lutem. Koha për të zgjuar? Po, mund të flisni. Çe prit një. Jam një... Po, jam... Të lutem ure zërin e televizorit se dëgjojmë atë që themi na kthehet. Jam kuksiane. Po. Jam me halle shumë. Pavarësisht halleve si i kalan kryeministri hallet, ai sot se na të shku me kontrollu shpinë sani ta hi te bodhëç formale. Po është po vetë në sot popit më shqiptar. Ai shqiptar ati bon zoti këto sene. Qështë e vezë në sot popet hi për një cigare duhan, ose për një cigare hashash, kalbet fukaru janë buk, në fakt të të në latat nuk atë jabur as diti, janë të shfarose dhe Italie, Greqi, shtetet, fqinë si i kena afer, edhe këto hrojnë halon kredvenit, qa do të bëje popet si jena kaqë, që vizu mask me këto? Shko se ka... Ka e fakt interesantu, se ishte pikërisht Samir Tahiri, a i që si deputet propozojë disa ndryshime në kodin penal së fundit që të diferencohet a i që mbjell pak apo kapet me pak nga i që mbjell shumë apo kapet me shumë. Po pëse shkon mi disë vetë, pëse u prinë për para, kisi mos me kanë, kisi u prinë për para atëjnë si e milin, nuk bëhet asë një gjohë se kitë hupit, kitë u prinë për para, asë dhëtë një bre. Na shli kusë qona bre, i kina fmit në migracijën në atu kalë për fmit, për gjithë kanë nga kanë i kënjë, se s'po kojë e teso, kina me t'ka di pleqë në përshpi. Veç, tu kalë për fmit, për gjithë janë të nga i kënjë, bre. Falem dhe shumë për... E vërtet është. Se shumë e gushtome, për gjithë jetën, sa për demokratin, së nësë jam as demokrate, as socialiste, për morë nga karanon socializmi që tash, sa si nga ti ditë halviti të shëqë. Zonjë, falenderoj që morët pjesë me koha për të zgjuar, edhe me këtë telefonat ne e mbyllim serinë e telefonatave për sot. Ju urojt gjithve një ditë të mbarë, shikim këndshëm programeve në vazhdim në News 24.